në App Store dhe Google Play. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Bashkia e Imarës nga Moll Sherri është ndruar në Moll e ndaluar, ku kryebashkiaku i zgjedhur Fredi Beleri dhe kryebashkiaku i dorëhequr Jorgo Goro gjenden pas hekurave duke lënë bosh karrigen e këtij institucioni. Jorgo Goro theu sot heshtjen përmes një letre ku i jep përgjigje disa pikpyetjeve, por shton mjaft të tjera lidhur me ngjarjet për të cilat është arrestuar. Goro ndalet sa në Tiranë, po aq dhe në Athinë, kur i sjell në vëmendje edhe një herë përplasjen mes dy shteteve si dëshmitar i ngërçit të krijuar pas burgosjes së rivalit të tij Fredi Beleri. Ne do të përpiqemi që në mbrëmjen e sotme të bëjmë një rilexim të mesazheve që Goro përpiqet të jap përmes letrës së tij. Kujt po ja drejton? A e shqetëson më shumë fati i tij pas hekurave apo raportet mes Tiranës dhe Athinës? Çfarë do ndodh me bashkinë e Imarës pas dorëheqjes së tij? Ndërkohë, në pjesën tjetër të emisionit do të ndalemi pak dhe tek ajo që ndodhi sot në gjyqin e Gërdecit dhe vendimit të qeverisë për të dëmshpërblyer familjarët e viktimave, siç e diktonte vendimi i Strasburgut. Dhe në fund fare do të flasim edhe për një nga krimet më të rënda në qytetin e Elbasanit, vrasjen që përgjatë zgjedhjet e vitit 2021. Sot ekspertët kanë qenë në terren për të rindërtuar skenën e krimit. Cilat janë të reja? Pasigjet. Okay, ditën e sotme pra, Jorgo Goro ka dhënë dorëheqjen nga burgu duke ja kursyer kështu Ramës shkarkimin e tij, meqense kjo ka qenë një nga gjërat që kemi diskutuar ditët e fundit nëse Rama duhet ta shkarkonte apo jo. Dorëheqjen e ka shoqëruar me një letër të gjatë e cila ka ngritur shumë pikpyetje dhe ne do të diskutojmë. Fillimisht i prezantoj me panelin e të ftuarve, kam kënaqësinë të kem Arbër Hitaj, gazetar, reporter TV, mirëmbrëma. Faleminderit, kënaqësi. Mirë se erdhe Skerdian Dhuli, ish zëdhënës i fushatës së Fredi Belerit, mirëmbrëma. Skerdian, mirë se erdhe në Now, Redi Rama, jurist, mirëmbrëma Redi. Mirëmbrëma. Do të na bashkohet për pak minuta dhe Anduena Llabani, gazetare, MCN TV dhe bashkë me ne është sot edhe Kreshnik Spaiu, jurist. Mirëmbrëma Kreshnik. Mirë se erdhe.
Gjitaj, po e njës me ty, qëfar ndodhi sot pra me Jorgo Goron? Dorheqja, letra dhe pastaj lajmi që ishte shtruar në spitalin e Burgut pasi kishte probleme me zemrën. Pra na bëj një rindërtim Shiko, të gjitha saj që ndodhi, një rezume pra të gjitha saj që ndodhi. Që ndalemi pak tek dorheqja, besoj që është një akt normal, nuk besoj që është në një lajmi e zakonshëm, sepse si do që ishte, zoti Goro, qytetarët e Imarës e votuan që të mos ishte më kryetar, pavarësisht si shkuan situatat me Fredi Belerin e tjerë, pra moralisht nuk e kishte të drejtën të qëndronte atje dhe për hir të shërbesës informacion që un kam ka kërkuar edhe më herë që të largohet, po ka qenë një insistim nga drejtuesit e Partisë Socialiste derisa të kishte një zgjidhje deri diku përfundimtare për bashkinë e Imarës. Pra nuk ka qenë vullneti i tij dhe nuk është se ka dëshiruar të jetë pas zgjedhjeve të 14 maj. Të qëndronte i komanduar atje, po thonë. Patjetër, nuk është se ka dashur. Nuk jo i komanduar, po në detyrë derisa të bëjë betimit vinte kryetari i ri e tjerë. Ndërsa patjetër që vendimi që ka marrë SPAK duke e arrestuar dhe GKK-ja e ka shqyrë që t'i japi dorëheqjen dhe kam përshtypjen që ishte një vendim ndoshta edhe i paraprgatitur që në momentin që ai u njoh me masën e sigurisë. Okay. Nuk besoj që është një lajm i jashtëzakonshëm dorëheqja e tij sepse deri ishte i larguar. Pra, vërtet mund të ishte de jure për shkak të situatave, por de facto, Jorgo Gore kishte mbyllur misionin e ti në bashkinë e Himarës, edhe nga 14 maj. Pasaj, pjesa e ditës sot me probleme me zemrën, e që e kam patur edhe zyrtarë të tjerë, unë nuk dua të aludoj që nuk është e vërtet, ose probleme me shëndetin, sepse në fundë të ditës të përballesh me impresion kaq të madh mediatik, politik, po mund të krijojë probleme, po kjo nuk i shmangësh dot përgjegjësisë. Se si doj që tjetë jetë në spitalin e Burgut, edhe zotë i Beleri ka patur një problem, edhe zotë i Koka, zyrtarë të tjerë, kam patur shqetësimet të tila. Kështu që nuk është e letë të shikosh vetën me gjithë të trysnit madhe, të dalësh në gjitha mediat. Pra skëndë nuk është, asë për qytetarë. Nuk është një gjë letë. Burgus është asë për qytetarë. Pa tjetër, automatikisht për asë një. Po them që dhe unë jam i prirur të besoj që nuk besoj që ata abuzojnë me këtë pjesë. Sepse fundë ditës ka dhe mjek, ka dhe ekspertë të cilët të vlerësojnë gjendjen e tyre shëndetësore dhe marrin mendimin që të transferojnë te Spitali i Burgut. Kështu që automatikisht unë nuk besoj që ka ndonjë lajm të jashtëzakonshëm si dorëheqja, po dhe pjesa tjetër që është problemi i tij shëndetësor. Ne do vinim në këtë ditë. Mirë, te dorëheqja do ndalemi pak gjatë, por ndërkaq dua të pyes edhe Redin. Si ka mundësi që këta zyrtar, sa herë arrestohen, kanë probleme me shëndetin dhe përfundojnë pastaj te Spitali i Burgut? Është rastësia, është ndonjë lloj mekanizmi për të shpëtuar drejtësisë? Mendoj që të gjithë profesionistët që punojnë avokatë kuptojnë shumë mirë ose dinë se sa e vështirë është që për një të dënuar ose të paraburgosur ti marrësh atë kujdesin mjekësor maksimal dhe të kesh mundësi ta çosh te Spitali i Burgut, i cili është unik këtu në Shqipëri, që ndodhet brenda qendrës spitalore universitare. Dhe ju ka bërë përshtypje që shumë zyrtarë të lartë në momentin e parë që arrestohen direkt përfundojnë në spitalin e Burgut. Janë shumë pra, Lefter Koka, Lefter Alla, por edhe persona nga bota e krimit. Bashkohen me edhe persona nga bota e krimit, sepse pa përmendur emra dhe ata kanë patur kanë kaluar një periudhë pra njerëz të pushtetshëm. Njerëz të pushtetshëm dhe njerëz të botës krimit përfundojnë në mënyrë imediate në spitalin e Burgut, gjë që për njerëz normal është krejt e vështirë, mendoj, duke parë praktikën për gjithësi flas. Institucionet Shqipëri funksionojnë në këtë formë, e dim, ka problematika ndryshme dhe është kthyer në një lloj rehabilitimi për disa zyrtar të lartë, apo për një mënyrë kalimi, si mund të them, pushimi është brenda burgut, nëse mund ta them me thonjza, kur në një moment caktuar marrë një kohë pauze vetes tyre, duke shkuar dhe duke kryer disa analiza për një periudhë mendoj më të përshtatshme në spitalin e Burgut. Megjithëse problemet shëndetësore nuk e urojmë askujt, mendoj që çështja në fjalë, megjithëse ka tensione problematika prej muaj tashmë, është e krijuar vetë, mendoj unë, nga Partia Socialiste dhe kostot po i merr dhe një ushtar i fundit që mund të jetë zoti Goro, nëse mund ta themin thojza, i Partisë Socialiste, pasi është një zyrtar i një bashkie periferike, duke marrë gjithë pushtetin e madh që ka kjo parti dhe pushteti aktual. Këtë kostë ka krijuar ajo, e ka krijuar pushteti qeverisës dhe besoj se vuan dhe zoti Goro dhe e kanë vuajtur dhe individ të tjerë të Partisë Socialiste, të cilët për shkak që dhe për fajin e tyre dhe për aferat e tyre kanë përfunduar në këto situata duke u marrë të pandehur për problematika të mëdha. Unë mendoj që çështja e zotit Goro
për te pjesës së spitalit, për te pjesës së dorëheqjes publike që ka bërë sot atë ku kanë nxjerrë aty që mund ta diskutojmë më vonë, dhe problematika të vet komunitetit i cili identifikohet si komunitet grek. Por për te këtyre ka treguar në një farë forme, mendoj unë, që çështja është vetëm në fillimin e saj dhe nuk është e zgjeruar, pra duhet kalonte më tej, duhet kalonte në hetim spaku dhe në pjesën e pronave dhe në pjesën e gjithë problematikës të zonës, duke qenë se Himara është një zonë shumë e rëndësishme bretëtare. Që ka probleme me pronat, po thua, dakord. Pra është një gjë më e gjerë, them, se Zoti Goro. Pra Zoti Goro është vetëm fillimi i kësaj historie, si zyrtar dhe si personazh i politikës. Prit Dhulin, meqense Anduena na u bashkua tani dhe unë dua ta pyes si gazetari, jemi te fakti se si përfundoi Jorgo Goro në spitalin e Burgut. Është një mekanizëm që përdoret rastësi. Atëherë, Jorgo Goro është arrestuar në orët e para të mëngjesit. Kështu që, duke qenë se arresti i tij është bërë në flagrancë, dy ditë të para ka qëndruar në dhomat e paraburgimit në 302, tek Minapeza, dhe mbasi ka qëndruar aty me vlerësimin e masës sigurimit, është vendosur qëndrimi i tij tek 313, që është institucioni që mban gjithë paraburgimin. Çfarë ka ndodhur ke 313? Ke 313, siç e din mirë, një pjesë e mirë gazetarët po edhe avokatëve dhe edhe atyre personave që kanë pas probleme me drejtsinë, është një institucion i cili ka shumë vite si godinë, ka mungesë të jashtëzakonshme të dhomave ku ti mund të kesh pjesën e të qëndrosh ose të ajrosesh, të kesh një ka pjesën e ajrosjes, po thua. Po, ka shumë probleme për sa i përket infrastrukturës. Dhe duke qenë se një pjesë e mirë e zyrtarëve ose njerëzve që nuk e kanë menduar kur se do të përfundojnë në burg, edhe në këtë dhoma qeli ose në këtë qeli, kanë probleme me aritminë dhe me frymarrjen. Një rast i tillë ka qenë Erzem Breçani, i cili direkt pas arrestimit pati një kërkesë urgjente për të shkuar në spitalin e Burgut për shkak të mungesës së frymarrjes dhe për shkak të problemeve që i solli kjo mungesë në zemër. Dhe rasti i tij, me sa di unë, është i vërtet. Okej. Okay. Domethënë, në qoftë se në rastet e tjera ne kemi dëgjuar që shumë zyrtar nuk e pranojnë faktin që të rrinë tek 313 dhe gjithmonë nxjerrin një arsye për të shkuar tek spitali i Burgut. Në rastin e zotërisë, e zotit Goro, unë komunikova edhe me avokatin e tij mbrojtës, i cili më deklaroi që nuk është se kishte dijeni për këtë gjë. Pra që klienti i tij kishte patur probleme me shëndetin. Okay. Dhe transferimi është bërë pas shqetësimeve që ai ka paraqitur personalisht tek administrata e Burgjeve, dhe më pas është vendosur që ai të transportohet dhe të qëndroj për momentin në mbikëqyrjen e mjekëve në spitalin e Burgut. Okay. Tani, se sa e vërtet është, nëse ka probleme vërtet, apo janë momentale këto gjëra, se unë parë që letra, do më thënë, zhvendosja e ti në spitalin e Burgut erdhe më njëherë pas publikimit të letrës, i cila mbëri për shtypje që është shtypur me kompjuter, dhe nuk e di tani, ka qënë para prake, është bërë shbërë më përpara. E ka patur para prake, thua, e ka patur në gjemë, dhe e ka nxjerë. Jo, do të diskutem dhe letrën, do letëzoj disa pasajë që kam shkëputur në fakt. Për çdo qytetar që letërsin e ka pasur not mbi 6, e kupton që atë letrë e ka shkruajtur Edi Rama. Ka mbi 20 vjetë që në Partinë Socialiste letrat e dorëheqjes i shkruan në njëta dorë. Ne që merremi me politikë, që Edi Ramën e lexojmë, të paktën unë kam rreth 15 vjet, ndoshta diçka më tepër që e lexoj vazhdimisht, kam lexuar dhe Kurbanin për më tepër, e di shumë mirë që ajo letër është e shkruar për Edi Ramës. Dhe për më tepër, një greqisht folës si Jorgo Goro, që greqishtën e ka mësuar qysh ditën e parë të jetës vet, e ka të pamundur të përdor termin anadollak. Dhe nëse e lexoni letrën, unë kam lexuar 2 herë me vëmendje sot. Aty përdoren terma të cilët ne që e njohim Jorgo Goron edhe në leksikun që ai përdor, nuk kanë asgjë të përbashkët me gjuhën që përdor Jorgo Goro. Për më tepër, fjali shumë të gjata, me shumë folje, me shumë lidhsa. Pra, nuk ka nevojë të jesh një mësues i gjuhës shqipe, mjafton që të kesh qenë një nxënës mbi 6 në letërsi në gjimnaz për të kuptuar që kjo është një letër e shkruar nga Edi Rama. Për më tepër, që letra ishte shumë e gjatë. Tani ikim nga letra sepse është detaj. Jo, nga letra nuk do ikim, se nga letra do dalemi ne. Të lutem, mos më ndërpres sepse unë nuk
ndërprerë asnjë sekond pikërisht sepse dua të jem shtruar në argument. Shkurt vetëm se dua të lexoj letrën që ta kuptoj ndër qytetarët. Zonë ka qenë një nga nxënësit më të mirë të fakultetit dhe këtë ma ka thënë një gazetar kolegë si që ka padur në klasë. Mund të hysh në Facebook-un e tij për të kuptuar që kjo nuk ka lidhje. Letra është shkruar nga Edirama, ti bajtohesh me mua në këtë pikë dhe këtu nuk diskutohet. Tani në letrën jepen disa mesazhe që janë për Jorgo Gogo. Atu do ndalemi te mesazhet. Jorgo Gogo ka folur jo për, domethënë në atë letër nuk flitet për Jorgo Gogon dhe betejën e tij me drejtësinë. Po pra po, ka hyrë te politika e madhe që ta kuptojnë njerëzit. Aty në letër Edirama justifikohet për palë të treta. Ja pra, duke quajtur më lërta le të lexoj un pjesën që ta kuptojnë dhe qytetarët për çfarë ne kemi fjalën dhe për çfarë po flasim. Unë kam ndarë vetëm. Sepse përdorim terma anadollak, manifestçin, njerëz se piraki, pra terma të cilët nuk janë në komunikimin me Gogon. Himara u kthye në mollën e një konflikti politik absurd në nivelet më të larta mes dy shteteve. Himara është shumë e vogël për të bërë moll sherri mes dy vendeve fqinje. Pra Kreshnik, mund të më vijë në ndihmë Kreshniku, duket në një farë mënyrë se amniston në arrestimin e Fredit apo jo? Shika. Tani doja të thoja janë dy elementë që janë shumë të rëndësishme. Se do lexoj edhe pjesën e tjera Kreshnikë, po dua të ndalem në këtë moment. Po, shumë në mënyrë të koncentruar, dua të analizoj dy momente. Tani, kjo më duket pjesë e një loje, pjesë e gjithë lojës që përbohat. Po. Të e thetë të. Edhe jam pjesërisht dhe akord në të skirë. Dorheqja ka ardhur si një favor për t'i bërë qeverisë dhe organizuar nga vetë të listët për të shmangur vendimin e qeverisë për shkarkim. Që do të thotë, nëse Gjergji që ka ndryshuar emri në Jorg me një këmë Shqipëri dhe me një këmë në Rëndësi, ka dhënë dorheqen, nëse nuk do t'jep të dorheqen, qeveria do t'uaj të bënd të shkarkime. Po pëse ka ndodhur gjithë kjo istru? Ka ndodhur sepse Rama në të dy rastet, qoftë në rastin e Belirë, qoftë në rastin e Gjergji që ka ndryshuar emri në Jorg, e ka shmangur vendimin e shkarkimit për të tentuar që të mos e politizojtë. Që do të thotë, duke qënë se ai nuk mori do të një vendim politik për si qeveri, për pas arrestimit të Belerit, i duhej që të mbante prapë një qëndrim të distancuar nga Gjergji, nga Goro, me qëllim që të mbante të njëjtin standard. Dhe gjetën formulën e dorheqjes. Të gjë nuk e ka bërë as në rastin e Shukriut, Xhelilit, as në rastin e Safetit, as në rastin e Bulqisës. Por ka marrë vendim brenda... Pra ti dorheqjen e cilëson si një loj, praktikisht, të orkestruar? Tjetër, doj që po. Dorheqje e shkruar. Dhe... Ja ta përfundoj për shkruar. Nuk karën, se unë nuk i hytë pjesët teknike, sepse me kompjuter nuk ka shkruaj avokatin. Jo, jo, i hymë thelbit, sepse në atë letër jepen mesazhe politike që te i kalojnë në kryetari bashkije. Jepen mesazhet politike. Do të tënde, Skerdi, i ten tënde mbështeta. Vetëm ma lërë ta... Pra, është... Mendoj që është detaj teknikaj, sepse a i mund të japi tekstin me të shkruar avokatit, avokatit... Jo, jo, e kam të gjuha e përdorur. Pra, gjuhë që nuk rakordon me një kryetar bashkije dhe për më tepër një kryetar bashkije si Jorgo i cili nuk ka pas kur një qasje politike. Pra, ka notuar gjithmonë në ato urat e cekta të pushtetit lokal. Pra, fishek zjarë e Kreshnik, po. Kerdi nuk të ndërgjë. Sa përfundoj Kreshniku, se është në Skype. Momenti i dytë i spitalit. Një, që është e vërteta, ne kemi filluar të kemi një fazë tjetër. Nuk është e vërteta që gjithë politikanët shkojnë në spital. Për pare se të shkojnë në spital, ka një fazë, kur ju shkon akuza, ose kur ju shkon një fletë nga spaku, fillojnë hypi në për skela, për taraca. Kur ndovë arrestimi, shkojnë në spital. Pra, ka filluar ajo faza e panikut, apo e problemeve të turbulimeve psikike. Pastaj vjen faza e spitalit, por unë themë, nga ana tjetër, jam e këtë gjë, qytetarët duhet kuptojnë që para burgim apo burgim nuk do të thotë torturim. Absolutisht nuk duhet jemi për kushtet njerëzore për ata që para burgosen ose burgosen. Në fundi para burgimi është ende në prezumimin e papajësisë. Dhe është krejtësisht e pa drejtë që të pandehurit
apo ata që janë në akuzë, të mbahen në kushtet njerëzore dhe të jeni të bindur që në Shqipëri nuk përmbushen kushtet minimale. Dhe nga ana tjetër, për ata që thonë, Shqirë dhe Redi, që thonë që ka kudi unë ambiente luksi të burgjeve e tjerë, unë mendoj që sot, nëse pretendojmë që jemi një vend evropian, burgjet duhet kenë edhe bibliotek, edhe palestër, edhe kinema, për të krijuar gjithë kushtet e një jetese normale. Unë nuk mendoj që bërja një palestra për Calcedo në burg është rrethana luksi. Unë mendoj që gjithë burgosurit, qofshin politika apo ordine, duhet i ftojnë të gjithë të drejtat dhe nuk i hyjnë fare në teme. Të futemi te Calcedo, mbetemi te letra. Dhe regjia grafikën tjetër, ta japun fjalën Skerdi, po ti lexoj. Po. Dorheqja hapi rrugën e asaj që ne folëm para 48 orës. Po, të hënën bashkë, po. Hapi rrugën e zgjedhjeve të para. Atje do ndalemi, po në fund. Analizojmë pak letrën, të lutem. Dua të rri edhe pak te letra. Një moment tjetër, Jorgo Goro denoncon blerjen e votave në Himar dhe konkretisht ky është pasazhi që do lexoj. Me lloj-lloj marifetesh, listat e asistencave dhe bursave matan kufirit, kërcënimet me heqjen e letrave të qendrimit andej për të sjellë votues, që kishin ikur nga Himara, fëmi, dhe s'kishin shkelur më, pagesat me list për blerje votash. Dhe në letrën e ti, ta lexoj dhe pasazhin e tretë, në letrën e ti, Goro shkon dhe më tej në konfliktin mes Himarës dhe Greqisë, duke thënë se ka heshtur për manipulimin e zgjedhjeve, pikërisht për të mos cënuar këtë marrëdhënie me pretendimin se nuk mund t'i hidhte benzinë zjarrit. Pra nuk isha as si të flisja dhe t'i hidhja benzinë një zjarri për çarje që përfshiu mediat e Athinës dhe Tiranës dhe arriti deri në Bruksel. Një organizat anadolake e minoritetit fatkeqësisht bindi një shtet të BE-s se po lufton gjoja për të drejtat e njeriut në Himar. Këto ishin pasazhet se kam dhe një të fundit më tej. Për të kuptuar pse ka heshtur Jorgo Goro. Kjo është për Athinën, kjo mendoj, për Greqinë. Atëherë, kjo është gjuhë politike. Në dorën e Goros kishin mbetur marrëdhëniet të Tiranës. Pikërisht, ne që e njohim Jorgo Goron, e kam pas 12 vjet kryetar bashkie unë atë njerëz. Pra e njoh mjaftueshëm qoftë logjikën e tij politike, qoftë mënyrën se si ai operonte në politikë. Jorgo Goro ka qenë për 12 vjet kryetar bashkie, po ka qenë njerëz që ka notuar gjithmonë në ujrat e pushtetit lokal. Nuk ka qenë njerëz politik. Jorgo Goro është grek, po për fat duhet thënë që është bërë kok turku. Është kok turku atyre firmave që ka herë në letër të bardhë, ku sa herë i ofrohej si shantazh për shkak të veprave të tij të korrupsionit, i ofrohej të firmoste me urdhër nga lart dhe tani ka shansin të tregoj shokët, të tregoj kush e ka urdhëruar, të tregoj si është operuar gjithë me grabitja në dhërmi, të tregoj si ka operuar me grabitjet që ndodhin në borsh, sepse në këtë televizion kam denoncuar që Jorgo Goro ka sajuar dhe jo vetëm Jorgo Goro, po së bashku me kadastrin e Sarandës dhe kthim kompensimin e pronave Vlorës kanë sajuar komunitetin musliman pronar tokash në borsh. Mirë, pra, për te i gjithë problematika. Pra, Jorgo Goro, për shkak se ishte i korruptuar deri në çdo qelizë të tij, ishte lehtësisht i shantazhueshëm. E përpasoi automatikisht firmoste në letër të bardhë gjithçka që i servirej nga qendra. Unë jam i bindur që Jorgo Goro në këtë histori ka vetëm dy faje nga ana ligjore. Nuk ka kontrolluar vartësin e vet shtetasin Njerasim Obashi që ishte drejtorisë menaxhimit tokave dhe ka firmosur atë dokumentin e vetë. Se nuk e bëjmë do të gjyqin Jorgo Goros këtu. Me akuzën da Jorgo Goros, spakun mua personalisht, po dhe partizë moratike opozitës, na ka bërë dhuratën që edhe zotit po të ishim lutur zdo na që dhënë. Na ka thënë, po, një, kryetarët e bashkisë kanë në dorë të blokojnë investimet strategjike të Edi Ramës. Pik, dy, kryetarët e bashkisë kanë në dorë mekanizma që zbulojnë grabitjen e pronave në Bregdet. Dy, pra, unë në çdo studio televizive, në 11 muaj pas zgjedhjeve, kam thënë që bashkia e Marës nuk është jo më problem shqiptaro-grek, dokrat tilla, po s'është as problem politik, është problem i korrupsionit qeveritar shqiptar që kërkon të grabit vijën bregdetare. Me një fjalë se e përfundova. Po, përfundoi që t'ia jap fjalën vetë të tjerë. Në këtë moment, akuza për Jorgo Goron, që është sot në burg dhe jo vetëm ai, tregon që ne kemi pasur të drejtë kur ju themi që po, bashkia nëse merret nga opozita, hap petët e lakrorit dhe petët e lakrorit në qeveri në vijë bregdetare detit jon rrëzojnë qeverinë e Edi Ramës. Për këtë bëhet betejë. Okej, okay, e qartë. Hitaj, mirë pra, po ta ribëj pyetjen. Pra, pse ka heshtur Jorgo Goro dhe në dorë të Goros mbaheshin marrëdhëniet shqiptare? Tani, po ta shikosh me vëmendje letrën, Jorgo Goro nuk thot asnjë gjë që nuk qëndron. Pra, nuk qëndron fakti që një pjesë e
komunitetit ose organizatës Omonia ka thënë që shkelën drejtat e komunitetit grek atje dhe nuk është e vërtet? Gjor Gogoros kishte kundërshtar Omonin, kishte departin demokratike. Jo, po prit, jo, po prandaj letra, prandaj letra është e poshtër. Prit, jo, po prit. Se letra mes të tjerave. Jo, po s'po them atë. Jo, Itaj, 20 sekond. Letra ndër një zjarr që nuk ekziston te. Sepse ti e di shumë mirë si unë. Jo, jo. Ti e di shumë mirë si unë që në atë bashki ka vetëm 3 fshatra greqisht folse. 18 të tjera fshatra shqiptare. Dhe të thuash, mos kërkë, kjo është. Po, po, absolutisht. Të thuash, që këtu ndizet një zjarr, ndërkohë që nuk ekziston në realitet. Në teren kjo histori. Jo, po pikërisht. Atë thotë ai. Jo, ai thotë kundër. Ai thotë, një organizatë në Anadolake, një zjarr, që nuk është, pra. Jo, jo, të lutem. Po kjo organizatë që nuk është ky zjarr. Po, Ela, a mund ta citosh edhe një herë të lutem? Po, pra, një organizatë Anadolake e minoritetit fatkeqësisht bindi një shtet të BE se po luftojnë gjoja po jo gogor. Pikërisht, po jo gogor se ka nuk e ka pas betejë me Omonia. E ka pas me të gjithë opozitën. Pra, në këtë moment nuk kërkon ndonjë përqendrimi vetëm aty. Për qendrimin vetëm aty tregon që të jashtë letër shkruesi. Po kjo nuk është një letër gjeniale, mo. Po, jo, letër shkruesi ka dashur një mesazh tjetër kund. Po patjetër. Pra, nuk ka dashur të flasë as për drejtësinë shqiptare. Se po bëjmë një analizë psikologjike të letrës. Jo psikologjike të letrës. Do bëjmë interpretim se letra gjatë patjetër që mund të kemi një gjë. Jorgo Guru duhet të ka folur pak si kryeministër, ë? Jo, unë shikoj që flas si kryeminist. Unë shikoj që flas si një pjesëtar edhe i komunitetit, edhe si një qytetar i zonës, që padyshim ka patur dhe akuza të padrejta, ndoshta edhe drejta ndaj tij. Por është në fund të ditës është një njeri që kanë akuzuar për 1001 gjëra, që ndoshta edhe qëndrojnë po i takojnë drejtësisë të vërtetoj, unë nuk e di, por në fund të ditës arsyeja kryesore dhe shqetësimi kryesor që kanë ngritur edhe Athinën zyrtare në gjithë të kohë, kush është? Nuk është shkelën të drejtat e një qytetari në këtë histori. Por shkelën të drejtat e komunitetit grek. Po jo, Gogoro, se ka betejë Athinën zyrtare, ka betejë në Partinë Demokratike. Arbër. Pra, është fryr. Po pra, po jo, Gogoro nuk e ka betejë nga Athinën zyrtare. Ja do të shkëdo vi redi. Pra, letra nuk ka një gjë të pavërtetë. Unë nuk shikoj që ka një gjë të pavërtetë dhe ka një gjë politikës të madhe. Ai flet për drejtat e komunitetit grek atje, jo në gjithë rajonet ku ata janë. Pra më duket shumë korrekte letra. Mirë, Tirana Thim politike madhe është ai. Po politike madhe në fund të ditës, më fal. Prisheshin marrëdhënie Tirana Thim. A u kërcënua Shqipëria që do bllokoj procesin e integrimit nga Greqia? Ore, letra është korrekte, ne po ngrem ti pyetjen kush e ka shkruar këtë letër. Unë nuk e di kush e ka shkruar. Jo, mesazhet që jepen, mesazhet që ka dashur ti asaj që jepen me këtë letër. Dhe në fund të ditës më fal, a u kërcënua zyrtari Shqipëria do bllokoj procesin e antarësimit në BE? Po kjo është zyrtare. Mor zotri, Jorgo Goro ka lidhje me këto. Kryetari i bashkisë nuk është kryeministër, nuk është as ministër jashtëm as president që bën diplomaci. Kryetari i bashkisë merret me kanalizimin, nuk bën diplomaci. Cilën pjesë të protokollit ka shkelur? S'ka më shkelur protokollin. Jo, por jo, bëhet kryetari i bashkisë burr tani çka protokollin. Po kryetari i bashkisë duhet të konstatuar. Një kryetari i bashkisë merret me pastrim plazhesh, me kanalizime, me rrëfime prona, shpra, nuk merret me diplomaci. Ka një të vërtetë politikë. Nëse do ta jap fjalën redi, vetëm mos flasim atë. Në fund të ditës ka një të vërtetë komuniteti atje, pra gjithë kjo betejë e madhe, gjithë kjo luftë madhe komuniteti u përça. Në fund të ditës dy përfaqësues të komunitetit që kandiduan për të qenë kryetar bashkie janë në burg. Në fund të ditës vota e tyre shkoi dëm me komunitetin aty. Dakord, që shkon po vetëm komuniteti. Po ku flet ju Jorgo Goro për prezidentin e komunitetit në këtë letër nga PD-ja? Në këtë letër nuk flet as kush. Zjarri thotë që fryi që flet Athinë. Po patjetër problemet i kanë fshatat shqiptarë gjuhën e Athinës. Kjo në fund të ditës për çfarë më madhe vute komuniteti grek atje. Janë dy përfaqësues të zotrit bashkë me vullë dhe ose shqiptar që ne ka kjo. Skënia ka dalë. Të dy. Redi. Ka një moment Redi që dua ta diskutoj me ty. Në letër flitet pra është kjo që sapo përmendëm në fakt, pra një organizatë anadollake e minoritetit që fatkeqësisht bindi një shtet të BE-s. Një greqisht folës që përdor të drejtat e njeriut në Imar. Zero shanse. Ka fjalën, që t'ia sqarojmë do. Po ka pasur një gjë që unë. Zero shanse. Jo, po ta dëgjojmë Redin, ju lutem. Është Omonia e cila ka ndërhyrë në Greqi. Omonia është anadollake, organizata anadollake. Po ka diskutim. Dhe më lart flet për ndërhyrje të Greqisë, të shtetit grek me pensione, me rrushfet e tjera njëftime, për të bler dhe pasaporta për të bler zjedhjet. Pra, Zoti Goro nga pushtetar lokal tashmë ka kaluar në pushtetar qendror, sepse ka ardhur në SPAK dhe tani e ka ngritur nivelin. Dhe flet për politika më të mëdha, duke arritur deri në nivelin e politikës jashtme, pra ndërhyrjet që ka patur Greqia me
Bashkimin Evropian për të ndaluar ose frenuar Shqipërinë. Po janë ndërhyrë te komuniteti në Himar, mos ta harrojmë. Përveç komunitetit në Himar, e thot shumë pasëm që me komunitetin në Himar, shiko Arber, thot gjë në parë, ka të përjetuar, Greqia ka blerë, ka blerë vota, po, por sa gjëra ka blerë, ka kaluar kurriz tjetri. Ka blerë vota, thot Greqia, në përmjet, pra, duke përdorë një kandidat, ka blerë vota dhe ka fituar me manipulim zgjedhjet, dhe më pasët, Omonia, si organizata në Adolake, ka ndërhyrë me një shtetë bëjes që është Greqia, për të mbushur mendjen Bashkimit Evropian që në Himar ka probleme. Pra, e bën të përgjithshme të gjithë puzzle-in, duke përfshirë dhe zgjedhjet dhe po, situatën pas zgjedhjes. Fabula është Himara, nuk është Tirana, nuk është Vlora, nuk është Koça. Jo, ai ka dalë sot në Tiranë, ai po flet si pushtetar qendror. Pra, ai rreth Himarës. Po, dhe rreth Himarës u ta kuptoj logjikën, vetëm se duhet të them diçka tjetër. Tu pra, një shtet grek merret me Himarën. Gjergj Goro nxjerr një të vërtet shumë të madhe që ne kemi diskutuar shumë herë që në Shqipëri ndër vite, komunitetet saktuar, kryesisht organizata Omonia, ka përdorur shumë mekanizma për të marrë vota minoritarësh, për të marrë vota dhe të paqëndra, duke përdorur favore, duke përdorur dhe pushtetin e saj ndërhyre në Greqi për të manipuluar zgjedhjen në Shqipëri dhe për të arritur pushtet politik në Shqipëri, po e thot shumë qartë, dhe përdor presion politik ndërkombëtar nëpërmjet Greqisë për të arritur synimet e këtij grupi apo komuniteti në Shqipëri. Dhe kjo është e pastër e thënë nga një person i cili i përket i komunitetit. Ai vetë thotë që jemi përçar ose për arsye të cilat kur e thot ai. Pikërisht, kur e thot ai vetë i cili ka qenë vet pjesëmarrës në këtë histori, pavarësisht është bërë me një krah politik apo me një krah politik tjetër. Po shikon një luftë klanesh. Pa diskutim, kjo është luftë e pastër klanesh për interesat e tyre lokal, të cilat tashmë janë shndruar në fal dhe në interesa qendrore, jo më lokale vetëm. Dhe kjo luftë unë shpresoj që të nxjerrë dhe të vërteta dhe më të mëdha se kjo, në mënyrë që të mos kemi më problematika të tilla edhe në të ardhmen ku ndërhyhet barbarisht nga shteti Greqisë në Shqipëri. Okej. Okay. Skerdi vetëm një sekond, ta pyes pak dhe Kreshnikun shkurt e dua përgjigjen tënde Kreshnik, ty si të duket ky sulm i Goros ndaj Omonias, ndaj organizatës së Omonias? Dhe a shikon dhe ti një luftë klanesh greke? Padyshim që ka disa fraksione apo pretendime. Në gjithë të histori, Gora kupton që është një lloj kurbanie dhe është nëse nuk do të ishin këto rrethana politike dhe kjo përplasje në Himar, unë mendoj që Gora sot nuk do të ishte në burg. Do thoni ju pse? Sepse falsifikime apo shpërdorime të karakterit që ka bërë Gora, mendoj që çdo kryetar bashkie do të shkonte në burg. Këtë nuk e them në asnjë rast për të i krijuar një alibi apo për ta mbrojtur dorë. Po ashtu siç jam i sigurt që çdo kryetar i bashkisë, sidomos në zonat bregdetare, nëse do t'i bëjë hetim, çështje si kjo e falsifikimit të dokumentave nga tokë bujqësore në Trual dhe nga mbivendosje në një zonë tjetër e pronarëve, po thuaj se ka ndodhur në gjithë bregdetin shqiptar. Mirë, mos t'i futem jashtë, ose po. Pra, unë mendoj që ka në thelb ka një pretendim, por nga ana tjetër, Jorgo Goro duhet kishte vënë dorëheqje shumë më parë, në momentin kur humbi zgjedhjet në Himar. Sigurisht që ai ndoshta e ka pasur. Ka dashur, nuk e kanë lejuar. Nuk e kanë lënë tha hitaj në nisjet e misionit, po për te i kësaj sot jemi pra nuk është i lirë të veproj, nuk është i lirë as të largohet nga detyra, sepse është pengi atyre që kanë vendosur aty. Jorgo Goro për shkak se ishte super i korruptuar, 12 vjet kryetar bashkie, e kanë ditur e prodhë ti. Edi Rama e ka thënë pra që dëshirojmë që të mbyllet një herë gjyqi i Beleri pra, deri në fund, pastaj por Edi Rama e ka ditur, qoftë Edi Rama, qoftë Blendi Klosi si drejtues politik, qoftë deputeti Vullnet Sinaj që ishte bashkëfushat, bënte bashkëfushat me Blendi Klosin në atë bashki, qoftë Damian Gjiknuri si ishte sekretari përgjithshëm i bashkisë, njëri i asaj zone, e kanë ditur kush ishte Jorgo Goro, e kanë ditur çfarë korrupsioni bëjmë në bashkinë i marë, e kanë pasur Jorgo Goron thjesht si marionet,
e përdornin sa herë ju interesonte. I kam quar regjistuar, po është e pamundur për arsye teknike një video ku Jorgo Goro përplaset me kushërin e tij të parë, sepse pasi ka vjedhur prona të tjerëve, ka shkuar ka vjedhë kushërin e tij. Pra, Jorgo Goro nuk është se është para drejtësisë për një afer korruptive e cila lidhet me një investor strategjik që për rastësi na del të jetë dhe burri ministres dhe ish deputeti Partisë Socialiste. Po Kreshnik, përfundoje që po. Ne që jemi jurist, të dy jemi jurist, na takon që në momente kur ka procese gjyqësore dhe penale, të jemi të panshëm politik. Unë mendoj që si që është marionet e Edi Ramës, Jorgo Goro, ashtu është marionet e Miçotaqis dhe Athinës Fredi Beleri. Pra, nuk mendoj që Beleri... Të dy të mos e besoj, pse s'është marionet e Sali Berishës, për shembull? Që e kandidoj, që vendosi ne si struktur partisë demokratike për ta mbështetur. Ata them unë arsye, sepse Berisha 20 vjet më parë e ka proceduar dhe përndjekur dhe pasi u bindë që nuk kishte asnjë lidhje me këto histori, e thirrri dhe i tha, ok, ja fush beteja, dini zot fitoje. Ja ta përfundoj, të lutem, se kam dhe anduenën. Po. Pra, Fredi Beleri nuk ka qenë marionetë e Sali Berishës. Aktualisht, në dy vitet e fundit, u përpufën interesat e Sali Berishës, i cili përdori Fredi Belerin për të përplas qeverinë e Tiranës me qeverinë e Athinës. Pra, Fredi Beleri u përdor nga dy krahë, u përdor dhe nga Berisha, po përdoret dhe nga Athina. Marionet është Jorgo, marionet është Fredi. Të dy minoritarë që përdoren. Me një diferencë. Anduena, prit. Goro shko në burg, sepse mbahet peng për shkak të korrupsionit të ti. Mbahet në detyrë 10 muaj për kundër dëshirës ti. Pra, e kupton se ku ka arritur situata, çfarë diskutojmë ne Kreshnik? Do të thënë, diskutojmë një person që qëndroi 11 muaj në detyrë, 10 muaj akusuar, pa dëshirën e ti, po thjesht për të plotësuar dëshirën e kryeministrit. Dhe në fund përfundoi si Kadrias Biu që tha punë e madhe shoku Enver, partia ime më dënon. E kuptonin se çfarë për çfarë terreni politik po diskutojmë, por okay. Unë do të kërkoj Erlës në fakt tani lexoj letrën sepse Edi Rama atë letër shkruan që marifetçin që pin raki është diku në një pjesë të letrës. E kam dhe letrën po, e plotur shumë gjatë. Dhe i referohet sepse Blendi Klosi si ishtë si drejtues politik i atij qarku, nuk sulmoi vetëm Belerin. Sulmoi dhe ish kryetarin e komunës Lukov, Vladimir Kumin, i cili u arrestua krejt rastësisht për një gotë raki, u arrestua një ditë para zgjedhjeve. Dhe fakti që këta tentuan që pasi hoqën Belerin, të heqnin dhe eksponentin numër 2 të fushatës tonë elektorale në atë zonë, tregon që qasja e tyre ndaj bashkisë i marë nuk lidhet me Jorgo Goron dhe me Fred Belerin, lidhet me mekanizmin për të grabitur, ju duhet bashkia si mjet për të grabitur dhe s'ka rëndësi personi, mjafton që personi tjetë i Partisë Socialiste, iku Jorgo Goro, po Edi Rama do tentoj që të qoj një tjetër person të ti në atë bashki, se nëse në bashki do betohet Beleri dhe... Ja ku e kam këtë pjesën. Në fakt, ajo organizat orkestrohet, pra Omonia, orkestrohet nga njerëz të paditur, pa skrupuj dhe pa ideale, përveç paras dhe rakis. Marifetçin të babzitur që kush i nje e di për kë dhe për çfarë flas. Gjuha publike e Edi Ramës. Tamam një qet nga ato të kohrave të erta që mbahet për forcë politike. Vetëm sherrin i ka parë dhe do t'i shohë i marra dhe minoriteti grek në tërsi, dhe ka një gjithë, për sa kohë nuk do t'u bjerë maska edhe në këtë diskursin ndaj historisë i marrës ka një gjë që është shumë e poshtër. Është aneksimi që tentohet i bëhet Partisë Demokratike, dhe të lutem këtu më letë në lojmë pak. Shkurt vetëm të lutem se... Aneksimi që tentohet i bëhet Partisë Demokratike... Po dhe është tjetër historik këtu ta. Po të më falë pak, po ne e që jemi këtu? Po ka bërë fushat për Partisë Demokratike? Po dakord pra, po sot po, të lutem, jo, të lutem, kryetari koalicionit tas, po doja s'është vetëm i marr. Prit, kryetari koalicionit, të lutem, kryetari koalicionit që kandidoi Fred Belerin ishte Sali Berisha. Sali Berisha la miratimin që ai kandidonte, Partia Demokratike ishte forca kryesore që e mbështeste këtë. Tentimi për ta aneksuar Partinë Demokratike nuk bëhet pa qëllim, mos mendosh se është naive Edi Rama kur e shmang këtë. Bëhet për të thënë që kjo është një njolle zez që na vjen nga Greqia dhe tenton ta zhduk Partinë Demokratike se po përmendin ne si Partinë Demokratike do duhet ta quaj përplasje politike mes bashkëancës dhe opozitës. Dhe në këtë moment i bie të faktorizojë ne dhe të rrëzoj gjithë kauzën e vet, që është një kështjellë lëre, e cila në fakt çfarë ndodh vetë vërtet? Ndodh që është mega grabitje e pronave sepse është sot Jorgo Goro në burg, se ka firmosur tek investor strategjik. Atje do ndalemi.
Ta pyes ta dëgjoj dhe Anduenën se nisi të thoshte pak më parë për shkak të zhurmës dhe nuk u kuptua. Se e rëndësishme është kush e ka shkruar letrën. Rëndësishme është misioni politik. Kush e ka shkruar letrën? Misioni publik ngelet i fundit. Unë këtu para 4 muajsh tek ty kam thënë që pritet arrestimi i Orgogorës. Pse kam thënë që pritet arrestimi? Sepse ne kishim informacione që prokuroria kishte nisur një hetim. Po dhe ti e ke thënë Anduena, ndjes, këtu në emisionin tim, po, 4 muaj më parë, 4 muaj më parë. Dhe nuk është gjë e mirë fakt se nuk është se jemi parashikues edhe kënaqemi me faktin që po arrestohet një kryetar bashkie, po në fund fundit puna jonë është pak e ftohtë dhe ne raportojmë për ato gjëra që ne informohemi. Kur unë e deklarove që Goro do të arrestohet, kisha një informacion të sakt mbi hetimet që po bënte SPAK-u në lidhje me disa denoncime. Sepse këtu bëhet fjalë. Është vetëm denoncimi i Belerit pra. Jo, jo. Okej. Okay. Nuk është ajo. Çështja që ka çuar SPAK-u në hapjen e çështës, okay, dosjes. Çfarë është? Dosja për Jorgo Gorën ka nisur pas disa denoncimeve që kanë ardhur nga banorët e zonës. Okej. Okay. Janë më shumë se 3000, 4000 tituj pronësie të cilat janë falsifikuar. 4000 më të pëmë mbi vendosje. 4000 tituj. Okay. 4000. Fakti që prokuroria është ka nisur një hetim nisur nga këto denoncimet banorve, më pas kësaj gjëje i është bashkangjitur edhe në denoncimin e Fredit. Okej, se Greqia në media e ka mbajtur me këtë titull pra. Po të parë që kanë trokitur në dyert e SPAK-ut kanë qenë banorët, të cilët kanë qenë të interesuar që pronat e tyre po të tërsoheshin, po merreshin me qëllim ndërtimin dhe dhënien e tokës shtet personave të cilët donin të investonin aty si investitor strategjik. Çfarë ndodhi me Fredin? Më fal, çfarë ndodhi me Gjergjin? Ndodhi ajo që metodat speciale të hetimit nisur nga SPAK-u ishin vënja e tij në survejim dhe në përgjim. Për 4 muaj me radhë, ai është mbajtur në survejim dhe në përgjim të plot nga agentët dhe oficerët e BKH-s. Kur thua përgjim të plot, çfarë ke parasysh? Telefona? Telefoni, survejim me kamera, persona të cilët e ndjekin gjatë gjithë kohës ku është, si është. Edhe përgjime ambientale apo? Përgjime ambientale patjetër. Okej. Okay. Përgjime ambientale patjetër. Pra është përgjuar për 4 muaj. Për 4 muaj me radhë ajo është mbajtur në survejim. Dhe është përgjuar. Më pas, kjo i ka shërbyer SPAK-ut dhe prokurorëve për të ngritur edhe një tjetër panoramë se me kë Jorgo Goro fliste në lidhje me problemet, me procedurat, pse ti kujton se ai nuk e dinte që i kishte letrat e hapura në SPAK. Okej. Okay. Ishte thirrur ai disa herë, ishte mbajtur me orë të tëra. Po për përgjimin kishte nuhatur gjë? Mendon? Ti je i sigurt që kush e di se kush kel është edhe i vëmendshëm në këtë aspekt. Ndrojnë telefona, janë të kujdesshëm, pin kafe me persona jo problematik, marrin dokumente i çojnë në shtëpi ose i fshehin ose i çojnë tek të afërmit. Do të thënë ka shumë teknika që përdoren në këtë rast. Sigurisht që zoti Goro ka patur informacion për këtë gjë dhe i ka shkuar edhe informacionin që ka qenë i survejuar, nuk e di i ka shkuar në kohë apo jo. Okej. Okay. Se mund të ketë shkuar dhe jo në kohë. Dhe jo në kohë, ti ke shkuar me vëmendje. Kështu që di që SPAK-u e ka plotësuar tashmë një panoramë dhe një një dosje të plotë. Dhe u zbulua diçka nga këto përgjime 4 mujore apo? Po sigurisht që ka. Se nuk shohet tek arrestimi pa patur më parë letrat okay. Bakalli në dorë. Që ku shkojnë se ke jo, gjykata? Jo, një detaj që nuk e kemi lexuar në media, Antuena. Jo, nuk kemi mundur që të marrim akoma okay. një informacion të tillë. Le të ishte. Po, ka një detaj që s'ka dalë në media, që është një mega skandal. Në një korrespondencë që ka pasur prokuroria e Vlorës, ndoshta duhen ndosht ndjeni të këtij fakti, sepse është ndosje. Okej. Okay. Një korrespondencë që ka pasur prokuroria e Vlorës me Këshillin e Qarkut, Këshilli i Qarkut Vlorës kishte refuzuar të kthente përgjigje për një dokument mbi pronën që diskutohet në rastin e Artangaçit, bashkisë i marr. Dhe gjendur në faktin që bashkia Himar e përfshirë në këtë aferë së bashku me familjen Mhilli, e siguruan dokumentin nga prokuroria. Pra, prokuroria e Vlorës nxorri dokumentin sekret shtetëror i cili... Ka bërë krim dhe prokuroria? Pa tjetër, të cilin e kishte marrë nga Këshilli i Qarkut. Kjo ndodhet në dosje. SPAK-u këtë e ka vërtetuar për shkak të mos rakordimit të numrave të protokollit, sepse specifikisht në dosje citohet kështu, mos rakordimi i numrave të protokollit tregon që ky dokument nuk lidhet me këtë institucion. Pra, dokumenti që kishte siguruar shtetasi Stavro Mhilli kishte dalë nga prokuroria, pra ishte dokument nga korrespondenca mes prokurorisë Vlorës dhe Këshillit të Qarkut. Dhe kjo patjetër që ndodhet në dosje dhe është arma më e fortë
në gjykimin tim që Spaku ka pasur si zbulim për të faktit të dokumentave që ne kemi dërguar në prokurori në rastin e përplasjes mes familjes Mhilli dhe familjes Bonjaku në Dërmi. Në Dërmi, për çështjen në rastin e investitorit strategjik Artan Gaçi. Në fakt, kur është pyetur, kur ka dalë, mbasi është pyetur për orë të tëra në Spak, i pandehur Igoro, Jorgo Goro, ka deklaruar që unë nuk kam shkelur, nuk kam shpërdoruar detyrën, nuk kam shkelur asnjë ligj të shtetit, por kam ndërhyr vetëm për të shuar një mosmarrveshje që kam patur dy pronar të tokës. Pra, ndryshe nga, është shumë e çuditshme fakti që... Por sjellsi pajtues gjatë që është në një farë mënyrë. Po pra. Fiks si pajtues gjatësh. Jatë na e thotë. Sdo ta thoj apo ja e thuati në gjuhën e popullit. Por Jorgo Goro në fakt ka qenë shumë refraktar për sa i përket akuzave. Domethënë, ndryshe nga paraardhësi i tij, Fredi Shehu që e njohin të gjithë ose Fredi. Jo, nuk është Shehu. Fredi Shehu. Mos bëj deklarata të tilla se pastaj se ka ca kolegë të tu që janë në gjyq për deklarata të tilla. Fredi Shehu në Klapa, pastaj Beleri, se deri në 16 vjeç e ka pasur. Po kam fatin që e njoh dhe tjatin. Dhe pse e ka ndruar? Për këtë mund ta din. Po njoh dhe tjatin. Se për fat të mirë ka gjallë, madje kishte gjyshën gjallë. Tani do të debatojmë për këtë. Nuk ta mbaroj. Unë mbaj duke bërë një deklaratë të tillë, shkon në gjyq nëse dhe pastaj viktimizohet duke thënë që ka arrestimin e tij politik. Pa ditën gazetar. Era parë që po e dëgjojmë me mbiemrin Fredi Shehu Anduela, Anduesa. Po nuk është e vërtetë, pra, përmasë ka dëgjuar këtë. Po ekziston certifikata. Kështu që po, vazhdoni që një fakt i tillë. Dhe rastësisht ditima e peshkëpisësh me mbiemrin Shehu gjithashtu. Jo rastësisht. 94. Fredi Shehu e ka deklaruar, e ka konsideruar arrestimin e tij si arrestim politik. Ndërkohë që Gjergj Goro e ka cilësuar si një ndryshe nga ai, e ka është përballur me Beleri ti i drejtohesh me një mbiemër që se ka, ndërsa Goros nuk i drejtohesh dot as me emrin që kanë letra. Por Gjergj, nuk kemi ardhur për. Jo, më kemi ardhur për Jorgon. Ulvet ka marrë për Jorgon. S'ka marrë për Gjergjin. Të dyja pra i ka, edhe Gjergji dhe Jorgon. Në fund fare, ky njeri deklaron që unë do të përballem me drejtsinë për të bindur drejtsinë që nuk është e drejtë akuza që është ngritur ndaj meje, por ajo që vihet re se unë e kuptoj shumë mirë që letra e Jorgo Goros, e Gjergj Goros e ka bërë efektin, se gjithë po merren me letrën tani, ha, mesazhet, po i merri me radhë, çfarë ka thënë, si e ka thënë. Por ajo që më bën mua përshtypje si gazetare është fakti që për fatin e tij penal, ky zotëri e ka lënë në fund fare me pak rreshta, duke deklaruar më ke dalë fiks aty ku të përballë të dalë unë të skaleta ime, Anduena. Duke, po sepse letër shkruaj si sështë ajë pra. A i letër shkruaj si sështë pra në gorë. Ata ledzoj pikër një shkruaj se më dole shte kërë. Një tjetër argument. Letër shkruaj si fletë për të tjera detaje. Letër shkruaj se më ka dalë në temë, Anduena, fiks të skaleta ime. Pra pasi është marrë me politikën e madhe dhe manipulimin e zgjedhjeve, kujtohet Jorgo Goro dhe për veten e tij duke thënë. Po ndërkohë nga fundjava që sapo kaloi, jam në një situatë absurde me drejtsinë për një faj që nuk e kam bërë. Akuzohem për shpërdorim detyre në bashkëpunim me zyrtar në Vlorë që s'kam asnjë lidhje dhe për falsifikim dokumentash që tek kryetari i bashkisë kalojnë vetëm për firmë. Por ky është një absurditet me të cilin do më duhet të përballem para gjykatës me faktet e mia dhe të drejtën që e kam me ligj dhe me moral. Tani, Jorgo Goro, në gjykimin tuaj, është i shqetësuar për atë që po i ndodh, apo ka hallin e Belerit edhe të marrëdhënieve Shqipëri-Greqi? E kuptua tani pse letër shkruan si nuk quhet Jorgo Goro? Tani, ti themi gjërat siç janë, ta shikojmë edhe një herë letrën dhe atë që ka thënë zoti Goro. Në ato që i shkruan, unë nuk shikoj asnjë gjë që nuk qëndron. Dhe pjesa më e madhe, edhe panelit besoi bien dakord. Tani do ishte ky reagim nga Athina zyrtare, nga kryeministri i Greqisë, qofse do arrestoi një kryetar bashkie i PD-s. Në Korç, zëm. Ti thua nuk shoh pas një gjë që nuk qëndron. Vetëm për Fredi Belerin. Jo, për të shpjegoj një gjë. Pse s'është për Jorgo Gorën, ai Jorgo Gori i komunitetit grek është. Dhe po të shikosh arrestimin e Gorës. E di besoj që në Greqi që vreset e djatha. Që është pjesë e Partisë Popullore Europiane ku bashkohet me Partinë Demokratike. Besoj kjo, se Partia Popullore Europiane ka ngrirë statusin e PD-s, që ku ka filluar procesi gjyqësor, po është tjetër diskutim. Nuk besoj që ata solidarizojnë partia solidarizimi e djatha greke dhe e djatha shqiptare takohen në parlamentin europian. Nuk ka filluar nga ato. Ka diçka për
te Absolutisht. Jorgo Goros. Dhe Greqia ka, ka reaguar kështu thjesht dhe vetëm, sepse Fredi Beleri ka lidhje të afërta dhe me kryeministrin grek Mitsotakis. Të pamohueshme, erdhin një marrë kryeministrin grek. Pra, që do thotë... Po mos harroj një detaj, është një qasje... Dirama babait kryeministrit grek i bëri bust. Pa tjetër. Dhe I cili, po që e për antishqiptar, ka qënë shumë antishqiptar se sa kaq. Dhe Konstantinos Mitsotaqi ka qenë kryeministri më i dështuar në historinë e Greqisë. Po s'ka lidhje. Amaja Dirama për servilizëm ndaj Mitsotaqit Junior shkoi dhe i bëri boost. Po s'ka lidhje. Kundër gjithë çfarë donte po fem... minoriteti grek. Po s'ka lidhje. Tani do të bëjmë nëse sillni debatin në këtë rrugë, po pranon. Nëse sillni debatin në këtë rrugë, shumë duhet ka lënë tjetër një rrugë. Nëse fusim debatin në këtë rrugë, nuk bëllam dalim. Un po them që Greqia do të reagonte kështu. Po të ishte një kryetar bashkie tjetër që do përballej me një padrejtësi, jo Këtë nuk e dim, këtë nuk e dim, këtë nuk e dim. Po mua nuk e dim, nuk e dim. Gjithashtu është pjesë e komunitetit. A të duke të ja ta përfundoj. Dhe një fjali, arrestimi Jorgo Goros, po të shikosh e akuzat, dhe mund të ishte mas, është mas pak exageruar me ndojun. Sepse në fund të ditës, është halka e fundit e zinxhirit. Ja ta themum se s'është. E zinxhirit. Ja ta thot Anduena, sa ta që kishte. Në fund të ditës mund për ata persona të tjerë që akuzohen direkt për falsifikim vulash, është lënë arrest shtëpie. Okay. Ndërsa Barber. Për Jorgo Gorën është arrestuar. Si mund të lejet më burë? Pse duhet të lejet ky dhe të arrestohet Lefter Kok? Ta, ta sqarojmë jo, pak. Po them atë. Jo, ka përgjegjësi. Jo, kryetari i bashkisë, kryetari i bashkisë është po, drejt për drejt përgjegjës për çdo firmë dhe çdo vulë që ka kaluar në atë bashki. Atë çdo vulë çdo firmë. Nuk thotë dot që un nuk kam vetëm ka konfirmuar në fund, a? Çfarë kemi dëgjuar? Jo, po s'ka lidhje ajo. Kjo është një gjë e padiskutueshme nga ana ligjore, po jo vetëm një, e kam shumë shkurt, e kam shumë shkurt. Pra këtu desha të thoja këtë që këtu nuk është vetëm çështja e Gjergji Goros. Tu është çështja dhe e personazheve të tjerë të Partisë Socialiste. Prandaj kjo çështje thash edhe parë ka kaluar në qendër. Sepse këtu flasim dhe për ish-ministren Gjaçk. Tu flasim për bashortin e saj e cili ka marr statusin e investitorit strategjik. Dhe ka marr metra për të ndërtuar resort. Duke u përfshirë si investitor strategjik. Ka një çështje në kuvendin e Shqipërisë zona Gjashka, Gjashka ka çështje në kushtetuese që bëhet mandat të saj. Po ashtu nuk pranohet. Pra, në, po nuk e ka ekzekutuar. Po shkohet deri në fund nga kryeministri mbahet peng në kuvendin e Shqipërisë me një vendim të gjykatës kushtetuese që është i padiskutueshëm dhe mendoj që letra në të gjithë atë debatin që po e bëjmë dhe ne këtu do të shmangi pikërisht këtë. Pra të shmangi ata zyrtar të tjerë më të lartë Partisë Socialiste, të cilët janë të përfshirë në këtë histori, janë të përfshirë me ligjin për investitorë strategjik dhe janë të përfshirë në marrjen e këtyre pronave, të cilat nëse është e vërtetë që janë 4000 pronar të drejtuar spagut vetëm për një zonë aq të vogël, imagjino se çfarë barbarizmi me pronat jo, e Shqipërisë. Janë 4000 janë të dosje. Jo që janë drejtuar gjithë spagut. Po që kanë probleme pra, në atë zonë do të thotë që ka probleme shumë të mëdha në gjithë Shqipërinë dhe kjo do jetë një situatë mendoj problematike në të ardhmen. Në të ardhmen, okay. Se spaku ka shkuar në masën më të ashpër për Gjergj Gorën. Në hetim me Jorgo Gorën janë edhe gjyqtar dhe ish gjyqtar dhe ish gjyqtar dhe ish gjyqtar, prandaj tash është mbajtur në survejim pikërisht për të arritur në këtë konkluzion. Gjyqtar dhe ish gjyqtar, të cilët kanë detyruar punonjës të hipotekës në Vlorë të pjetërsojnë pronat me dokumente falsifikuara. Pra, të gjitha ato denoncime që kanë ardhur nga banorët e tokave, kanë shkuar, kanë çuar spakun deri në dyert e gjykatave, hipotekave, pra kemi të bëjmë me një rreth edhe më të gjerë. Pra nuk është vetëm kryetari i bashkisë. Ata katër punonjës që janë arrestuar. Janë komplet sistem, janë mund ta them, gjyqtar dhe ish gjyqtar. Po, nuk më takon ta themu, por është një grup, i organizuar që ka grabitur pronat dhe toka shtetërore. Dhe në këtë pikë ti nuk mund ta lësh kryetarin e bashkisë, jo? Jo vetëm shtetërore. Jo vetëm shtetërore, dhe private. Po dhe private pra. Po, jo vetëm. Po, jo. Okay. Tash, jo, private okay. Dhe shtetërore. Po. Se ajo toka që është dhënë burrit Olta Gjaçkës, ish ministres është shtetërore. E njoh mirë historinë, domethënë patjetër po, se. Kështu që ai filloi punimet. Po këto është... janë akt akuza. Okay. Jo, është. Jo, patjetër janë akt akuza. Jo. Është ditërgjë. Janë akt akuza. Ajo që ka dalë nuk janë. Jo, janë. Qofse janë pastaj është më rën. Janë sepse flitet për 9 çmime apo jo, që është dosja në vlerë. Ne kemi çuar në spak. Jo, këtë gjë ka këto dokumentacione. Po flisni në të njëjtën kohë. Sekret.
Po, Alena, ta përfundoj? Jo, janë gjera akuma që janë e sekretet i marë. Atere, dosja që ne kemi quar në SPAK ka dokumentat, një. Pasaj bjesh me rëndë, pra. Sepse, ne tani nuk mund t'i publikojmë. Atere, Jurdem, ne nuk mund t'i publikojmë dokumentat, po t'pakten mund t'i citojmë. Është dokumenti i pronës të marrë nga shteta si Fotom Hilli në vitin 93 nga Komisioni Ndarjes Pronës. Janë gjithë dokumentat, e kemi parë në të gjithë dosjen. Është dokumenti i kalzimit të shtetasit Mjallaq Bonjaku, dhe këtu ka një problem tjetër që ne në fakt e harruam, dhe harrova dhe unë për çudi, prokurori i Vlorës, shtetasi Aurel Zarka, na del që kam pezulluar hetimet për Jorgo Goron, kur ka bërë, për dosjen fjalë, kur ka bërë kalzim penal njëri nga personat që përplaseshin për pronën, pra shtetasi Mjallaq Bonjaku, shkoi bëri kallëzim penal prokurorit të Vlorës. Dhe prokurori i Vlorës për të shpëtuar Jorgo Goron, prokurori Aurel Zarka e mbylli këtë i mbylli këtë hetime. E pushon çështjen. Po e pushon çështjen. Ndërkohë, me të njëjtin dokumentacion se Beleri mori dokumentacionin nga Mjallaq Bonjaku, me të njëjtin dokumentacion SPAK-u bëri kërdin. Tani unë mendoj nga një lloj deduksioni logjik profesional, ky person, ky prokurori i Vlorës do duhet shkojnë SPAK dhe beso prirem nga prirem pozitivisht të mendoj që prokurori do tjetë objekt i SPAK-ut, sepse me të njëtin dokumentacion Beleri qoj në SPAK, Jorgo Goro shkoj në Burg, të njëta dokumentacion qoj familja dhe nuk morë do të zgjidhje. Pra, grupi strukturuar të thanë, duena shkon shumë thellë. Pra, SPAK po bëndë drejtësi dhe i diku apo jo? Shiko, unë e thash në nisje që... Jo, po e kam dhe pyeti. Atere, mua nuk më kontekson, do të them që po është një punë mirë. Jo, kemi kritikuar. Po, është një punë e mirë, po, është e pamjaftueshme, nuk është... Gjënë dakord, që është e pamjaftueshme, dhe duha më shumë. Pikërisht, nuk e ka shtrirën kapilare që meriton, nuk ka shkuar dhe nga të ku duhet, me prirem të besoj që do shkoj dheri në fund. Por, mendoj që në fund të kësa... Të shikëthyre besimit e drejtësia. Në fund të kësa historie, mendoj që prapë e dirama do dali palagur. Të shikëthyre besimit e investitorin strategjik me tokë të grabitur, e shpall Edi Rama. Shumë dakord me ti. A më kthehet mua besueshmëria te SPAK apo jo? Është prova. Atëre, pikërisht kjo dosje në fund thotë. Kjo dosje është prova. Nëse SPAK shkon te Edi Rama, që ka shkuar investitorin strategjik, patjetër ku se kanë kompleks të vinë studion tënd apo të erdhës, ta them që po. Të pyes pak dhe Kreshnikun përpara se të shkojmë në reklama. Kreshnik, pse e ka lënë fatin e vet për në fund të letrës Jorgo Goro? Si pse e ka lënë? Pse e ka lënë veten e vet për në fund të letrës Jorgo Goro? Po ta lexosh të gjithë letrën, pra, është politika e madhe, merret me politikën e madhe, fatet e marrëdhënieve. Po mos më le të mos e le të shkruaj si ka hall tjetër. Dhe në fund fare ka një pasazh shumë të shkurtër për veten e vet. Le të shkruaj si njëhet. Po ta lexoj edhe një herë. Po ndërkohë nga fundjava që sapo kaloi jam në një situatë absurde me drejtësinë për një faj që nuk e kam bër. Akuzohen për shpërdorim detyre në bashkëpunim me zyrtar në Vlorë që s'kam asnjë lidhje dhe për falsifikim dokumentash që tek kryetari i bashkisë kalojnë vetëm për firmë. Por ky është një absurditet me të cilin do më duhet përballen para gjykatës me faktet e mia dhe të drejtën që e kam me ligj dhe moral. Pra, të duket i shqetësuar për fatet e veta apo? Pra pasi shkruan për Athinën, për Omonien, për gjitha këto, ka lënë veten e vet në fund të letrës. Dakord, por nga ana tjetër duhet kemi parasysh që jao përmenda edhe në intervistën e kaluar që ndryshe nga shumë zyrtar të tjerë, Jorgo Goro po akuzohet për korrupsion masiv. Dhe duke mos u akuzuar për korrupsion masiv, kemi të bëjmë me një vepër penale me rrezikshmëri shoqërore më të lehtë se korrupsioni pasiv. Po, kjo është përdorimi i detyrës. Kreshnik, po këtu rrim të politika e re penale që duhet bërë Shqipëri, që mund të diskutojë mund e tjetë e re disi jurist, dhe më thënë, që ne kemi nevoj për një politik të re penale, që neni 228 i kodit penal duhet zhdukur fare, pra, hymë një tjetër diskutim këtu. Jo, hymë tjetër diskutim, po e kemi diskutuar me Kreshniku dhe në emisionin e shkuar, që është tjesh për shpëndorim dhe tyre dhe kjo nuk e lejon të zgjerohet. Duhet të them që jam disa element të figurës e veprës penale, që i lën hapsir Jorgo Goros, për të luftuar për pafajsinë e tij. Dgjoj, tjetër gjë është analiza, kritikat, kryqëzimet që ne i bëjmë politikisht dhe mediatikisht Jorgo Goros. Dhe tjetër gjë është thjesht pozitat e prokurorit apo gjyqtarit, të cilët duhet ta provojnë faktet dhe prova, qoftë shpërdorimin e detyrës, qoftë përfitimin që ky ka pasur dhe që ka favorizuar të tretët drejt për drejt me vendimarrjen e tij. Tani
ne nuk i kemi hyrë akoma një analizë të thellë se cili ka qenë vendimi dhe falsifikimi i dokumentave. Gjithmonë po flasim në mënyrë sipërfaqësore dhe për këtë arsye ai lë një dritare hapur, pa? E cila nuk është çudi që mbas një viti, dy apo tre, kur do përfundoj ky proces gjyqësor, mundet ai të përfitoj dhe pafajsin. Nga ana tjetër, unë di të them atë që deklaroi edhe Skerdi edhe Anduena në një ran, që hetimi është shumë i thellë dhe shumë i gjerë se subjektet të cilat janë arrestuar apo janë kërkim si që është stavri. Pra, janë një kategori zyrtarësh të tjerë, të cilët janë ende në hetim, qoftë nga gjyqësori, qoftë nga prokuroria, qoftë dhe nga administrata publike, nga institucionet e tjera, në lidhur me këto çështjet e falsifikimit. Mirë, Kreshnik, një fjali të fundit, para se shkojmë në reklama, se në pjesën e dytë do merremi edhe çfarë ndodh tani me Himarën, por ty kjo letra, të duk më shumë si një letër dorëheqjeje apo një letër mesazhesh? Ja, letra me një fjali ishte për të shpëtuar qeverin nga vendimi i shkarkimit, sepse qeveria duhet të mbante një standard. Mi për te aktit, për te aktit. Okay. Për të shpëtuar qeverin nga një firmosje politike e kryetarit vet, të cilën nuk e bëri me Fredi Belerin, sepse Fredi Belerin duhet mbante të njëjtin standard që kanë mbajtur me Safet Gjicin apo kryetarët e tjerë të bashkive. Rama për t'ju shmangur përgjegjësisë politike, të cilën e kishte detyrim mbas praktikës që ai ka krijuar, ja la gjithë faturën gjyqësore dhe pra, i fondet ndërkombëtare. Ja lecoj, e lecoj pak Edi Ramën me këtë letër thua. S'kam ç'i bëj drejtësisë. S'kam ç'i bëj drejtësisë. Në qoftë se do shkarkonte Gorën sot Rama, do linte pyetja, ti je një anshëm zotërisë, ti nuk shkarkove Belerin, po shkarkon Gorën. Pra, okay. E gjitha do ishte një vendimarrje e parë. Po gata shkarkoj Belerin se Belerin sa ka marrë detyrën. S'ka si ta shkarkoj se do duhet bazohet në një ligj. Është komanduar, okay. Kështu që ai ka thënë për atë i marrë. Jo, më njëherë. Ramën është bërë. Beleri, kjo do bëndë shkarkon të Belerin. Plus që pajtoj me të shtotar, bri, dëmi në politikë për Ramën është bërë. Për Himarën është bërë dhe shkarkimi ose jo i Jorgo Gorës nuk do sinte asin gjithë të remë, ndoj unë. Nuk kërse, dhe nuk besoj që kishe kaj shumë peshë politike, Jorgo Goro, shkarkimi i ti ose jo. Nuk ka pasur okay. Një peshë kajtë madhe politike. Madhe, Zoti Rama edhe më herët ka shfaqur kritika ndaj ti. E për kërë pësirë e kandidoj për herët pest. 2023, për herët pest, nuk se pra, ka qeni preferuar. E harrojmë këtë detajnë. Nuk se ka qeni preferuar, Jorgo Goro. Kandidoj për herët pest tani. Po, po, nuk ka qeni preferuar. Që është kjo fuqi madhore që detyroj dhe vete Edi Ramën, monarkun e Shqipërisë, po monark për sprapë, jo se ajtë kërë pasur, ta kandidoj për herë të pesë. Për herë të pesë. Pra, jo, e ka parë si kandidatë më të mirë, kundër ta më nuk se ka patur në një Jorgo Goro, do një qasje shumë pozitive. Teknisja kurë nuk ka patur në kritika të ashpra për mos pastrimin e plazheve 2022, pikërisht, 2023. Ato kritika janë pazar i pist mes Jorgo Goros, dy firmave që njëra është e oligarkut Gjikuria, që linte dhërmiun papastruar, dhe Edi Ramës në këtë mes që tentonte të bënte paqëtor, kështu, pajtuesin e gjaqeve në këtë histori, fiks me metodat të vjetra të dala nga koha në Shqipëri, dhe që e demaskon e Jorgo Goro si shqiptarve, në fund fare shkon dhe rikandidon. Ta një të bësion është Jorgo Goro fle gjumë, dhe pastaj ta rikandidosh për herë të pesë, ka një gjë që kërcet këtu. Ska pasur në base më të mirë. Rikandidimi për herë të pesë është thjesht se oligarkët i kanë thënë, nëse doni unë të thënë dhe me emra, oligarkët i kanë thënë, atere, ky na duhet ne sepse me këtë mbarojmë punë, jo se me dikë tjetër nga Partia Socialiste së mbaronin punë, po mendonin që një zyrtar tjetër nga Partia Socialiste lokale do ta kishte më të vështirë të fitonte. Dhe ata mendonin që i vetmi që mund të rivalizonte, okay, nëse nëse i bësh arsyeja që do fitonte, mund të fitonte më shumë se të tjerët. Atëherë këtu, nëse hyjmë në këtë diskutim, legjitimojmë pragmatizëm politik. Që themi, pragmatizmin, po nuk duhet të kritikohemi ne për pragmatizëm politik kur kandidojmë Belerin se ishte fitues, dhe të mos kritikohet Rama që kandidon Goros sepse rivalizon të fitojë. E kemi diskutuar shumë. Nëse mbajmë këtë standard, do duhet ta përdorim për të dy. Kritika ndaj Belerit është për shkak të shkuarës së tij. Jo, e shkuarja e tij është e pastruar nga institucionet shqiptare. Jo, ai si individ politik kanë përfunduar atë çështje, diskutimi mbyllet. Ligjërisht, po jo moralisht.
Po moralisht, ai ligjërisht mund të jetë i pastruar, po moralisht jo. Moralisht, po të pyesësh për orën gonon i marr dhe katastrofë. Jo, po. Po unë nuk mund të them të gjitha ato studat televizive. Ka problem me Beleri, nuk e ka vetëm në i marr problemin. E ka gjithë Shqipërinë. Një sekond, po lera tani ska. Tani këto është moralisht. Kjo pastaj është kalosh në një debat banal që po jo, kjo është banale. Nuk, unë mendoj që ne nuk na rri. Jo, kjo është banale, sepse një i vetmi sulm që ka patur Shqipëria ka qenë në sekond. Po, që ska asnjë lidhje me Belerin. I faktuar nga institucionet shqiptare. Sa i histori që po, ja krimet të rënda shqiptare. Sa thonë po, sa thonë nuk. Prokuroria krimeve të rënda, imja dhe jotja, Arba. Na duhet të shkojmë në reklama, Skerdi, dhe më pas rikthehemi. Çfarë ndodh me Jorgo Gorën dhe çfarë ndodh me Bashkinë e Imarës, që tashmë i ka të dy kryetarët e saj në burg. Reklama.